do zgjidhet kjo nga BE-ja? Si mendon? Dhe si duhet pozicionohet Kurti kundrejt këtyre në vazhdimsi? Çfarë duhet ai të bëjë? Të ruajë qetësinë, të përdor mekanizma që të arrijë atë çka mundet përtej vullnetit të Vučićit për marrëveshje? Çfarë duhet bëjë Albin Kurti? Sipari duhet të them që çështjet e sigurisë nuk i mbulon BE-ja, i mbulon NATO. Dhe NATO ka treguar me vepra që është shumë shqetësuar për çështjen mbas Banskës dhe ka rritur numrin e trupave të cilët tashmë po qarkullojnë ose po lëvizin më mirë gjatë gjithë kufirit të Kosovës me Serbinë. Dhe po që është përjashtuar mundësia ana, apo është ulur rreziku? Nga ana tjetër patjetër është ulur rreziku. Është ulur rreziku. Kosova nuk më fal Serbia. Është vigjilenca, është kontroll. Serbia nuk guxon ta sulmoj Kosovën. Nuk mund ta sulmoj Kosovën dhe un për mendimin tim sulmi në Banjsk ishte jo për të pushtuar se se pushton të dot veriu në Kosovës, por për t'i dhënë mundësi Aleksandar Vučićit që të tregoj që është njeriu që ka në dorë fatet e sigurisë së Ballkanit, pra që mjafton një shkelje syrit e fshet dhe trupat paramilitare do të krijonin probleme në veri të Kosovës dhe pastaj në mënyrë publike, kur drejtuesit e perëndimit i kërkonin që të qeson të ujrat, ai në mënyrë publike ti urdhëronte të për tërheqjen. Kjo është një politikë e Vučićit. Ka disa teza kjo është një në lidhje për Banskën. E Vučićit. Fakti kryer për ndryshim të kufive, absolutisht një tentative. Nuk ka të paktën zyrtarët e lartë të Kosovës kështu e emërtuar. Nuk ka shanse. Nuk ka asnjë lloj shanse. Të rastësishëm. Problemi interesi i Vučićit dhe i Serbisë ishte të krijonte trazira në veri në mënyrë që të detyron të përëndimin të i bën presion Albin Kurtit që të pranon të gjitha kërkesat për qëtësimin e situatër për një asosacion si Republikë Sërbska tjetë në veri, pra pikrisht ato interesa që kishte Vučići në veri të Kosovës.